Përshëndetje, sot në matematikën e klasës 8 kemi temën mallësi në përpjestim të drejtë. Dim se barazimi i dy raporteve formon një përpjestim. 3 të katrat është e barabart me 6 të tetat. Dy mallësi janë në përpjestim të drejtë në qovë se sa herë rritet ose zvoglohet njëra mallësi, po aq herë rritet ose zvoglohet mallësia tjetër. Një shembull, dy mallësish në përpjestim të drejtë është numri fletorve me sasinë e legve. Në qoftë se unë rris numrin e fletorve dhe sasia e legve do të më rritet. Shikojmë situatat e më poshme. 3 metra stof kushtojnë 735 lek. Gjeni sa kushtojnë 13 metra nga i njëti stof. Ka dy mënyra për të zgjidhur këtë ushtrim. Mënyra e parë, 3 metra 735 lek, po 1 metr 735, pjesëtu për 3, 225 lek. Sa kushtojnë 13 metra stof? 225, që është 1 metër, herë 13, do të më dalit 3185 lek. Mënyra e dytë, kemi dy mallësi, sasia e metrave të stofit që po blejmë dhe sasia e lekve. Këto dy mallësi janë në përpjestim të drejtë. Sa herë zmallohet njëra mallësi, po aq herë zmallohet dhe mallësia e tjetër. Shikojmë me kujdes. 3 metra, 735 lek, 13 metra, x. Formoj raportin 3 për mbi 13 baraz me 735 për mbi x. Shumë zoj kryq, 3 her x, 13 her 735, x-i do të ndali 9555, që është rezultati i shumëzimit të 13 me 735 për mbi 3. X-i do të ndali 3185 lek. Pra, 13 metra stof më kushtojnë 3185 lek, po ai sa na doli dhe tek mënyra e parë. Zakonisht, kur kemi mallësi në përpjestim të drejtë, përdorim mënyrën e dytë për të zgjidhur këto probleme. Shikojmë situatën e dytë. Tre shok, Joni, Altini dhe Enkeli, ndanë një shumë parash në raportin 5 me 3 me 7. Enkeli mori 728 lek më shumë se Altini. Sa lek mori Altini? Gjeni shumën e përgjithshme të parave që ato ndanë. Në fillim shkruaj raportin shokët Joni, Altini, Enkeli, 5 me 3 me 7. Ushtrimi më ka dhënë, Enkeli mori 728 lek më shumë se Altini. Në fillim, unë do të gjej se sa pjesë mori Enkeli më shumë se Altini. Atëherë 7 minus 3, 4 pjesë. Sa i takon një pjesë? 728 lek, 4 pjesë. Po një pjesë, 728 pjesëtu për 4, 187 lek. Pastaj gjej, sa pjesë janë gjësi? 5 plus 3 plus 7, 15. Sa shumë e lekve që ato ndanë? 15. Erë 187, që ishte pjesa e një pjese, lekët e një pjese, atëre do të ndali 2805 lek. Shikojmë situatën e tretë. Një kompani ka tre makinat të një lojta që prodhojnë pajisje elektrike. Kur të trija makinat punojnë, prodhojnë 1620 pajisje në 2 orë. Njëra nga makinat ndërpret punën. Gjeni sa kohë duan dy makina të prodhojnë 675 pajisje. Problemi na ka dhënë, tre makinat prodhojnë për 2 orë 1620 pajisje. Gjejmë në fillim, sa pajisje prodhojnë në 1 orë? 1620 pjesëtu për 2, 810. Me qenë se kam tre makina, do të gjej sa pajisje prodhon një makinë në 1 orë? 810 pjesëtu për 3, 270. Sa pajisje prodhojnë dy makinat në 1 orë? 270. Herë 2, 520 lek. Atëherë në 1 orë dy makinat prodhojnë 520 pajisje. Por në x orë 675 pajisje. Formojmë raportin 1 për mbi x, 520 për mbi 675. Duke shumëzuar kryq, x-i do të ndali 675 për mbi 520, x-i do të ndali një presje 25 orë ose 1 orë e 15 minuta. Pra, dy makinat i prodhojnë 675 pajisje për 1 orë e 15 minuta. Hapim librat dhe vazhdojmë punën me ushtrimet.